Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur të dashur miq në vizionin e pasditës në këtë javë të re që sapo ka nisur. Përfitoj nga rasti të uroj të gjithë besimtarët ortodoks për Pashkët, të gëzuar, mbarësi dhe shëndet. Ndërkohë në pjesën e parë të emisionit do t'ju njohim me një çift tepër interesant dhe tepër pozitiv. Në fakt ai është nga Kosova, ndërsa ajo është nga Amerika, por gjithmonë dashuria i bën bashkë dy persona dhe ndonjëherë bën që njërin të sakrifikojë shtetin nga ku vjen. Në fakt Ali jeton në Kosovë tashmë për disa kohësh dhe sot do t'i kemi të dy të ftuar në studio, Ali Fraenkel dhe mentor Dida. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Ali, si jemi me Shqipen? Flasim Shqip? Po, pak. Flasim Shqip, okej. Mentor, do të na ndihmosh dhe ti. Mirë se erdhët. Është kënaqësi që të kemi këtu në studio dhe për ta treguar për historinë tuaj të dashurisë. Mentor, patjetër duam të dim nga fillimi historinë tuaj. Si jeni njohur, mentor? Në zbashku kena jetu në Washington DC, edhe herën e parë kur jena taku, ka qenë një historie pak qesharake, se kjo ka punu me një ekip tjetër në kompanin ku kene qenë bashk, edhe unë po vinë shpi, edhe kjo në shpite une, me kolegët e me, po sa kish ardhë në punë, kështu që unë se disha kush është kjo, kjo tha, hey, kush je ti? Po ma bënë, who are you? Thash, kush je ti? Thash, kjo shtëpia jam. Ishte në shtëpinë Po tënde? shpite unë, se kolegu, unë jetojsha bashkë me një kolegë, e aje në ekip me këta, kështu që qashtu takum herën e parë në banes, edhe badej zbashku e vrejtëm që e kena një farë energjie shumë ngjajshëm, edhe bëlle dul që ishim fqinë, edhe kjo e kish shpinë shumë afer, edhe mandej që ajo është takimi parë që e kena pas njënë me tjetër. Kush e bëri hapin e parë? Vërtet. Ali, kush e ka bërë hapin e parë për të qenë më shumë se miq? To become more than friends. We're people who are free with our joy. Na jena njerëz që jena të lirë me gëzimin tonë. So the moment that our joy got to know each other, it was instant that we were connected more deeply. Po kur gëzimet tona jonë taku, njona me tjetër në atëherë normalisht që o bo hapi tjetër. Pra ka qenë e përbashkët, both you decided about it. Po. We're very equal in what we do, and for us it was the same feeling. Përbashkët por, unë e kom që një mesazh me ftu këta, ja kom që bile një ftes në kalendar, kështu oficial, me dalë me pi qaj, në zyre dikun. Tell our stories. Po, se dojsha me njoftu kush është, se e pash aty në banes, okej, shumë njeri mirë, shumë energjit mirë, ma një thash kush është kjo, ta njoftoj ma mirë. E drejtën me tregu, une e kom bu një farë checkliste, qëfar dashur e pedu vetë. Edhe këta kush do që është të lypë. Këtë të bëjë, idealja jote. Po, qka po dënë ti njetë E që kishe shkruajtur ti në atë checklist dhe që ta plotsoj Ali? Po, checklistin po. Yes, and my checklist, right? Qa ka qenë, një ka qenë një person i cili një mon me shiju jetën ma shumë, një person i cili është të punu për me botë mirë në botë, një person që i bon yoga dhe mediton, sepse dhe ti merresh me yoga, po? Edhe një person që është i gëzushëm përgjithësi. Edhe mandi kom pasë do kritere tjera, po tash më s'bihi. Po, kom qenë specifik, edhe mandi kur e kom njoftu Ellen, që atëherë kur dullëm me pi qaj, ashtu krejt checklista, po, check, ku bo. Edhe mandi shumë ke një takimi mirë, edhe mandi mas asaj, Elli ma dërgoj mu një letër, falemderimi për takim. Shumë zyrtar pas këni qënë. Ama asi letret që kur e qela, ama ngrohi zemrën. Edhe jo me thonë të dua në isem, po sa unë të vlerësoj që shë pas ke shpirtin si njeri që qenë. Ke edhe në krejtë që se sene, edhe që ajo mu më shtini me thonë, wow, që kjo person të ko ka shumë special edhe po du ka me investu pak. Shumë interesante. Dërko, duha të di pak Ali, kur kuptove preardhjen, origjinën e mentorit. When he was from. Dëgjove Kosovë. Dije për Kosoven, ku ishte, googlove, për kërkime, qëfar të doli? What happened? I definitely knew that Kosovo existed as a country, but I didn't know much more.
I knew that Mentor was a good representation because he talked so openly about his family, about the culture, about his love for Kosovo. Okay. Po thot për Kosovën kanë digju, po nuk ka ditë kur gjë ma shumë, kanë digju se lufta se në garant. Edhe mandej kur më ka taku mu, ju ka duk që jam reprezentu si mirë i Kosovës. Po, ndërkohë, Ali pasi pa çfarë ishte Kosova, të njohu ty më mirë, nuk e di sa vite u bën që jeni bashkë, Mentor? 7 vite. Duhet të vinit në Kosovë, vjen vendimi për të ardhur në Kosovë. You started to think about going to Kosovo, or it was a mentor that told you we need to go to Kosovo? Yeah. Hitch. Neither of us tell each other what we will do. It's always an agreement. Po thot nuk I tregojmë unitetet qa me bo, na zbashku kena rong në atë konkluzion. But after 4 or 5 years of visiting, I felt in my heart that this is also a home for me. In my heart. Not just because of Mentor, but because it was my passion as well. Po, mas 3-4 viteve në vizita për verë, familja, në Shqipni veshim këtu, ndërmi me shku e këtu, atëherë e ka një shumë vetën si në shpe, dhe bile ta shumë peshtoj këta që I ka propozu dhe vetë. E qenë dhe dëshira e saj do atëherë? Po, dhe dëshira kësaj, se te dy diqysh energjit I patëm qatë kohë që I me thonë, hej, adin diqysh këtu muj me kontribu, këtu e kena komunitetin, familjen edhe kultura senet për na pëlqejnë. E kuptoj. Momentin që jeni prezentu me familjet, ju tha që vinit shpesh në Kosovë për pushime dhe për t'u njohur. Si ka qenë takimi parë I joti me familjen e Allit dhe Ana Sjeltës? Shumë knaq. Je knaq shumë? Si e pritën, familja jote si e priti Mentorin? How did your family receive me? First impression. They were so curious. They had a lot of questions because the United States is so big, you think your child will meet someone from around, not from the other side of the world. Po, ka Amerika shumë e madhe, ata kanë menu që gjithë Ali ka me pas një Amerikanë, dhe po tash më din kanë qenë shumë kurioz ku është jo Kosovë, qka është ideal, qka I bënëm. My dad looked him up on LinkedIn. Who is this entrepreneur? Po, babaj I kësaj shiqej në LinkedIn profilin tim për me këshyr I kam po. And then, of course, they met him over FaceTime, and then we were living in Washington, D.C. at the time. So they came to visit, I think for my birthday, and then when you meet over a meal and you see someone and their joy, their happiness, then you also fall. E pas ke rëmbyrë zemrën, po. Po, qashtu kur kena folë në FaceTime, edhe me ka qenë një farë kështu, po ma një kur patë nërtë për ditlindjen e Allit, ka qenë shumë story interesant, ashtë përshtoj edhe në pak, po ata për me mbo munimu marahat, kanë shku e kanë gjetë një restoran të Balkanit, po aj restoran sërbë. Nuk e ka ditë historinë qatë shumë, po na shku... Një gabimi vogël. Po, në shku më aty op, kur pëndigjoj muzikën, sërbisht, po ulla sërbisht ashka. Ushimi është shumë e mirë. Ushimi, po, aj restoran shumë i mirë, po... Balkanit në gjanë me një vjetrin. Vesh shaka pak me bo se jena knaqe dhe aty kanë qenë edhe na kanë pritë shumë mirë krejt aty, po... Mirë, e more ti në mënyrë më, le të themi, nuk e more rëndë, se dikush tjetër mund ta merrte ndryshe. Po nuk e kanë ditë, nuk e kanë bo me qëllim, edhe se kanë ditë që është një farë tensioni. Shumë interesante kjo. Ja se, gjatë darkës shiko se është restorant sërb? Po, mas një kohë se ata do ishin, që kjo është I Kosovës, do ishin mi tregu krejt, dhe isha hej që nuk është... Bukur, shumë interesante. Ma mirë, ishte I Balkanit ose Amerikanit, po ishte mirë. Ishte interesante. But that was the first meeting, and it only got better from there. Po, a I ke takimi parë dhe mas asaj ka pas shumë takime, ma mirë, ma mirë. Our families are our most important thing. Ali, si është sot jeta jote në Kosovë? Pra, të desh kohë që të ambientohesh me Kosovën, ju jetoni në Prishtinë. Po. Si është jeta jote tashme këtu në Kosovë? Of course, anywhere is an adjustment, but for me, when I feel at home, it's because of the people around me. Not the buildings, not the land, but the people. Okay. Unë e nina në shpi, po thot kur I kom njerëz për rreth. Jo banesat, jo shtëpiat, po njerëz kur I kom ofër, që ajo më bën mu nisi në shpi.
So that, for me, is my Amir, the most important. Ma e mira. Më e mirë, pra dihet mirë, Ali. Po, shumë mirë. Everyday life is filled with a lot of community. We both work towards social change and love working with teams and groups and organizations, so we're always surrounded by very inspiring people. Yes, I kena na një grup se dhuna së anglisht asë shqipë. Je në rregull me perfekt syk. Elli po thot që na gjitha dojmë mi pru njerëz bashku, që me punu njoni me tjetër, me ndihmu njoni tjetër, po me këshyrë qysh me kontribu. Edhe kjo ka qenë dhe arsye pse jeni kthyer në Kosovë, pra kontributi që do jepnit në Kosovë. Ndërkohë dua të di për Alin më shumë për sa i përket kulturës tonë, kultura e Kosovës, gjuha e Kosovës. Si je? E kupton, flet shqip? How's the language? Are you Në learning? përditshmërinë? You speak? Po, e dua krejt kultur shqiptarës. The language is a challenge, but something unë kam shumë motivu për me mësu shqip. Edhe with time, it's becoming very familiar, very I get to know my neighbors. Bëhet më natyrshme dal nga dal. With a routine, anything becomes very familiar over time. A ka pas momente ngatrese me gjuhën, pra ndonjë fjalë që kjo nuk e kuptonte dhe ka bërë ndonjë gaf? Nga këto që gafat që bëhen zakonisht, nuk e di, a ka pas Are there any like slips that you have had in Albanian languages, some like funny things that come to mind? Just the time when you think you understand and then you realize it was something completely different. No big mistakes. Një gaf mu më kujtohet, e blejtëm një lule, edhe Elli tha, kësoj lulles, po du mi ala në emrin Blerta. Blerta, ku për dhe, tha, po kjo Blerta e kjo Fikria. Ku e kishë dëgjuar këto? The names I have in my head are very Pra, i ka gjithçka shumë e natyrshme, duke u njohur edhe me komunitetin dhe me fqinjet, këtë po thoshe që ishte shumë, po i vjen shumë e natyrshme gjithçka. Flasim pak edhe për marrëdhëniet që ka tani Ali me familjen tënde. Ali, ti e din që në Shqipëri dhe në Kosovë, vjerës dhe vjerit dhe vjerës i themi mami dhe babi. Ja thua ti? I thërret kështu? We call our parents-in-law mom and dad as well. Mami dhe babi? For me, they are like my second parents. Po, janë si printe dytë mi. Every day we hug them, kiss them hello. They feel like family in my heart. So as close as you can get, they are my family. Çdo ditë i përqafim, bojmë sene për ta, ata bojmë për neve, edhe është jena për momentin edhe të nejtë bashkë me ta në shpe. Jetoni gjithë bashkë? Po, për momentin se jena të dalë me një banes tjetër, e deri sa të bëhet kjo tranzicioni, jena të nejtë me ta, kështu që u knaqëm. And one of the best qualities of Albanians are their hospitality. Even if they're not the family of your dashuri, you still meet a stranger on the street or you meet someone's grandma and you love them because they are so warm and caring and their food is the best. Mirëpritja, po thëtë, mirëpritja na bo neve shumë special se shqiptarë, se ka do që i përshkanë, sidomos kur përshojnë që është e huaja, edhe njerëz janë 10 herë edhe ma dashën, po edhe në spital bërë pa të më shku qëfar mirëpritje në spital për të hujen, Amerikanën, nusën e Kosovës. E plot qështu, po ka edhe ma një kjo 2-3 herë ma shumë pidën që po silën njerëz kësi mënyre. E mirë presin në Kosovë. Mirëpritje shumë mirë. Ndërkohë ju ka bërë bashkë dhe Arti. Artët të ndryshme, kemi parë profilin e saj plot me piktura, profilin tënd me jogën. Ju me çfarë merreni aktualisht në Kosovë? Të dyta vetëm. I keni bashkuar përveç se bëni këto profesionet? Na një farë mënyre mire me jetën. Këshyrëm qysh me jetu jetën mas mirëti, edhe në qëtë aspekt, shka i bjenë është që do të më kujdes për vetën, për mendjen edhe trupin, do të më kujdes për familjen, rrethin, komunitetin, do të me bo diçka që i na jep do me thanjen jetë, me përkra, me bo kontribim në rreth edhe kështu, po duhet edhe financat mi pas në regull. Kështu që na punojmë, jena ndërmarsa të dytë, kem disa konsulenca që i bojmë me kompani, biznese tjera, edhe është si artiste të kontribua aty, edhe unë i kom disa kurse online që dha trajnime edhe
bëdim plot Pra ke gjetur përvoja. vetën, dhe ti edhe Ali në Prishtinë, dijeni mirë për momentin. We found ourselves in Pristina, would you say? Yeah. But we would like to continue growing always, forever. Gjithë mu rritë me vazhdu mu zhvillu, se nuk jena ashtu me thonë, tash jena rahatu, nas po dojmë rahati. Ali, ndërkohë me ushimin shqiptar, the që të pëlqen, ditë gatuash diçka shqiptare? You like the food? Do you like to cook? Can you cook something? Po, me bon pite, me spenak, edhe kifle, edhe pak torte shqiptarës. Këto e kuptum çfarë? Po e kuptum, po. Mentor's mom is the best cook, so I have the best teacher. Okej. Nona ime është gatuese shumë e mirë, edhe po thotë e kom mësuesen më të mirë për këtë punë. Sidomos burek ose pite. Okej. Mami jot nuk e se i kërkon Ali të çonë mëngjes, më përgatit kafe. Ku keni këto besoj, Ali? My mom doesn't say like you have to get up and make her the coffee. We all make for each other. When we can, and we do it with so much love. But mentor makes coffee, chai, mom makes, we take turns. Gjithë bojmë, najherë prind bojmë, najherë na, najherë Lali, najherë unë krejt. Interesante është Ali është përshtatur shumë me kulturën e Kosovës, por dua të di Ali, kur ke ardhur për herë të parë si rezidente kësaj radhe në Kosovë, çfarë të bëri përshtypje në Prishtinë? Çfarë të pëlqeu, çfarë të pëlqeu? Ku ndjeve mirë, ku ndjeve keq? Yeah, when you first came there as a resident, what were some of the impressions, some of the good things, some of the surprising things, some of the things that you would like to see change? Cool. Well, the best thing is that everyone is always willing to be very helpful. Okay. There is always kindness on every corner of the street. Po thotë seni më i mirë është që ka gjithë mirësi. Në çdo çosh ka njerëz që po kanë mirësi. Dhe mikpritje. Edhe mirëpritje, po. And my favorite thing about the day-to-day life is that you don't have to wait 1 month to see someone that you love or to have a meeting. In the US, in a lot of the world, it's so common that you have to schedule something so far in advance. In Kosovo and in Albania in general, there's this magic where you think of the person that morning and later in the day, you just see them. Exactly. Po e ka këtë shumë të mirë mënyra se qysh organizohen për mu pa. Në Amerikë nëse dënë mu pa me djalin e tezës ose një shok, duhet një javë për para, me caktu terminin, ku po shkon, po edhe me muaj, po për familje qashtu, edhe duhet me tregu ku po shkon, me bo rezervimin aty, edhe në krejt kështu. Në venin tonë është ma ndryshe, dhe një she njerëz të rrugës ish me nën për ta ma një she, edhe ki diqysh që të punën e komunitetit, spontaniteti është shumë i Po diçka që nuk i ka pëlqyer dhe mezi është ambientuar. Po. I would love to contribute to the waste management system because there is so much beauty, especially all across Kosovo, not just Pristina, where we live, but all of Kosovo. And there's so much trash everywhere. So I understand why this is a reality, but I think it also takes everyone making very small actions to make it a lot better very quickly. Exactly. So that would be my favorite thing to improve. Po thot një prej seneve që i pengon ellit është beturinat që janë gjithka. Bile kur po dalim në herë në hiking ose diçka pishojmë sa shumë kese, sa që i kena fillu me bo hajgare të thonë, ja ka nis tash toka me qit kese. Qajo është diçka që duhet krejt bashkë na mja nis mu mobilizu për me bo diçka, ose edhe ajri i pengon, edhe në pak në herë din me qenë shumë i mbyllur, edhe cigaret, në Amerikë nuk ka... Pra më shumë respekt për ambienti do donë të ndryshonte dhe mjedisi në Kosovë, vërtet, shumë vërtet është kjo. But the lesson is same in the whole world. You can't expect perfection anywhere. You just show up, you appreciate everything that is amazing, you pay attention to the things that could use improvement, and you don't just watch, you contribute. You have some passion to keep it improving and moving forward. Ka do në botë është, i ka të mirat edhe të këshijat, po kur i shojmë të këshijat, edhe në duhet mi pa, edhe me na motivu për me bo diçka. E vërtet. Duke që se jemi drejt fundit, unë dua të kem edhe një mesazh nga ju. Për shembull, nëse kemi një çift si ju, në këtë moment që ju dëgjon, dhe është skeptik për të ardhur në Kosovë apo në Shqipëri, çfarë i thua? Ta pyes Alin më mirë. You have a message for someone who is like a couple from, two different countries? An American, for example. What message do you have for them
and Çfarë do i thotë për Kosovën? Or about life in Kosovo as well. Give it a chance. Really bring your passions, your talent, your energy, and your love, and be willing to share that. I always think that when two people are in love and we're partners in life, it's not just for the two of us to appreciate that. You have to take that love and give it back out. So however you can take that passion and bring it into your life and into the community, try your best, and you can't go wrong. Shumë vështirë mi bo drejtësi, që apo thot Ellis është një farë si poezie që pe gjullë, po... Jepini një shansë Jepja shansën, po që ashtu edhe na i kena bo se dyqysh pa provu nuk e din. Edhe ma ne nëse se provon, ma vonë kemi ra pishmanë. Dhe në kështu që jepi me krejt dashnin edhe kështu që atë dashnin që e keni njoni me tjetrin, me qenë që ashtu që kudo që jemi janis me rezatu të rrethi edhe me këshyre. Ka rëndësi ku jem, mjafton që të kontribosh edhe t'ja për And for them to know that they have a home to come to for dinner with us. Nëse vinë Kosovë, le t'vinë edhe të na për darë, kur do, adhe të pasë. Presin nëse keni nevojë në Kosovë, janë e kanë hapur shtëpinë e tyre. Unë ju falenderoj shumë, mentor falimderit, Ali falimderit shumë që ishet me mua, falimderit që ke zgjedhur Kosovën edhe Shqipërinë patjetër për të jetuar. Është gjithmonë kënaqësi që njerëzit ju të kontribojnë në vendet tona. Falimderit edhe një herë. Falimderit edhe për juve, gjithat mirat. Ishte kënaqësi. Ne do shkojmë në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak, qëndroni me ne.